Kështu në mirë që të ftyrë, hajtë analizoj e dhe pak, a i ka mund është me e ditë se kush është. Po e ditë që po e njeni, edhe po e dini që është Heidi e Big Brother VIP Albania. Po që që ka ka ndodhë me të para parase me hykje në Big Brother VIP Albania? Letë të flasim për Heidi Bacin, banorë e Big Brother VIP Albania. Kolegja jam Rina ju pa të regu me një videolaj ma herët për Heidi Bacin edhe ma sakt ju ka të regu se qysh ka shku babaj i saj edhe ka largu prej një programi televizeva atje në Itali prej nga ajo edhe vjen pasi që jeton kohë të gjatë atje e që këj program televizeva atje quët Grande Fratello i njëti si Big Brother a Heidi ishte mjafës protagoniste në këtë reality show, pasi që qysh në javët e para, ajo filloj një njohje me njëri pri konkurenteve të asa shpije. Ende pa filluar, babaj i Heidi të vendosi që ta ndërpriste këtë romans. Në një prime night, produksioni Grande Fratellos vendosi që Heidi të surprizonte me një vizit nga babaj i saj. Vizit kjo e cila, erdi me një mesaj mjafë të kjartë për të bijen. Ndër të tjera është a i tha. Mami është sëmur, a është më i vjetër sa ti dhe të kesh trajton. E Eja me mua, unë nuk të njoh dhe më nuk të shështë si që të kam parë më parë. Ti më dukështë si një person tjetër. Nëna nuk të ka parë më që nga i moment. Nuk lejo njeri të silët keq me vajzën time. Eshin fjallet të cilat baba e hejdit këjnë ja të jathabë të vijës. E pas kësaj deklarate, hejdi ju ndije shumë keshë, ma djenë nga mediat italiane, kjo u cilsua direkt si presion psikologjik nga e saj. Më njëher pas kësaj ndo dhije, hejdi vendosi që të largohi nga Big Brother Italia apo Grande Fratelli. Ta shpretin se që ka thonë hejdi për qëtë rast. Heidi Baci, e cila është bërë pjesë e Big Brother VIP Albania në këtë sezon, u ka të regu disa prej banorve arsujen se pse ka shku babaj e saj në atë edicion edhe e ka tërheq prej spektaklit italian. Si pas Heidi, vendimi nuk ka qeni babaj e të saj, por ka qeni veti Heidi. Ani pse, atje ka shku babaj e saj edhe ka ka përkraut edhe ka qitë jashtë. Heidi, banorve ju ka thonë që askush nuk e ka detyru me dal asë edhe prej derës sa asaj shtëpije, por ajo nuk pëndihe i ma mirë edhe nuk po për i pëlqenin situatat të cilat pëndodhenin në shtopin e Grande Fratellos. Në programin italian, ajo ka qëndru rrëth një muaj e gjytham. Disa kanë mendu që dalja e hejdit nuk ka qenë vepreme dhe i mirë, e disa të tjerë kanë mendu që ka humbë shumë e dalje në saj. Pas i që ka qenë një mundësie mirë edhe duhet ta kishtë shfridzuar, e duhet të kishtë qëndruar akoma. Kujtojmë se problemi me varesën, pra burin që ajo kishtë krijuar lidh, një lidhje, nuk ishte thjesht mosha ashtu që siqë po përflitej, por s'jelljet e ti ndajsojë. Babaj i saj pa thonë që duhet me dalë ajo për shkak të situatave që u patë në kryu në mes të saj edhe të djalit me të cilin ajo pat kryuar një lidhje. Edhe është krytë normale se ajo nuk zgjodhi me e vazhdu garen të utje, po zxodhi që me dalë jashtë të shtëpis edhe mës me i ba me undi cash printerit të saj. Për në fond, Heidi e kuptoj që është në nëveshgimin e kamerave edhe nuk deshte me u duk si kur printerit të saj janë patriarkal edhe tharë që prej kur ka qenë e rej, prindërit e saj kanë qenë ata të cilët i kanë dhënë liri edhe mundësi. Pra, si pasoj, nuk kanë qenë të rapt me ta. Ani pse aso kohë e flitej në për të gjitha rritet sociale, që dalja e hejdit, ose largimi i saj nga grande fratello, ka qenë reagimi i babajt e saj për shkak të lidhës e saj të kryuar me djalin për të cilin edhe e diskutua më herët, pasi që mosha në mes të hejdit dhe të djalit ka qenë te jetë e madhe.